nuk kam shku asnjëherë jashtë vendit. Edhe sikur të kisha shku për një periudhë kohore, nuk kisha me jetu atje. Deri në 2000 kg kam arrit me nxjerr prej tyre. Vlerë monetare ka diku rreth 5000 euro vetëm vitin e kaluar. Duke qenë se jemi në pjesën e kufirit me malin e zi pothuajse, dhe nuk kemi qenë shumë të pasur me toka, ma shumë partojnë marrë me blek të ri dhe me pemë të ri. Dhe kësisojt prind duke qenë shumë këmbguls, që ne të shkolloheshim dhe të mos dilnim jashtë, sikur na është mbjell në ndërdijen tonë që këtu na ka falë Zoti dhe këtu duhet ta bëjmë jetën dhe vdekjen. Dhe kësisojt i kemi ndjek, si më thonë, udhëzimet edhe këshillat e prindve, edhe të gjithë, edhe vllazërit, edhe motrat, të gjithë, më thonë, kemi mbaru fakultet, kemi studiu dhe e kemi lidh jetën pikërisht me këtë vend. Unë kam diplomu në vitin 1994 dhe si student i takoj periudhës që mendoj që është